Tani, nderuar koleg, e mbani mend disa prej jush, kur dy ambasador putheshin atje lart, në mënyrë të turpshme. Iku Luja, erdhi Kimi, do iki edhe Kimi, do vi Xhimi. Dhe prap qerimi nuk do ketë drejtësi në Shqipëri. E mban mend Ulsi, e mban mend. Në 2014 filluan tratativat për reformimin e sistemit të drejtësisë. 2020. Ku është sistemi i drejtësisë sot? Ku është? Ku është gjykata kushtetuese? Ku është gjykata e lartë? Ku janë? Ku janë? Ndërkohë, ambasadorja e nderuar e Shteteve të Bashkuara shkon te kolegji i apelit të vettingut dhe bën thirrje për ndalimin e lojrave politike. I bashkohem zonjës Kim. Mjaft me lojra. Po kush po luan? Kush po luan sot? Kush po luan sot, zoti kryetar? Po luan Partia Socialiste? Po luan PD-ja? Po luan LSI-ja? Po luan të treja bashk në krevat? Po luan Ilir Meta? Po luan Sali Berisha duke tërhequr fijet nga prapa? Po luan Edi Rama? Po luan Tauland Balla në emër të grupit Partisë Socialiste që nxit ndryshime kushtetuese me emra deputetësh që nuk kanë folur një herë në jetën e tyre për listat e hapura apo për ndryshimin e sistemit, duke propozuar prag 5%, por duke mos propozuar të vetme gjë që ne kemi kërkuar këtë në parlament, që janë listat e hapura dhe ndryshimi i sistemit zgjedhor nga rajonal në sistem proporcional kombëtar, duke i dhënë të drejtën qytetarëve shqiptar që të zgjedhin emrin e deputetit që duan të shohin në këto karrige. Ku janë rezultatet, zoti kryetar? Ku janë të nderuar deputet? Komisionit posaçëm të reformës zgjedhore i mbaron afati javës së ardhshme. Shumë prej jush nuk janë në dieni. Gazetarët as nuk ja kanë iden. Çfarë do bëhet me këtë komision? Çfarë do bëhet? Nuk do rinovohet, sepse shoh sot në seancë nuk ka asnjë kërkesë për rinovimin e mandatit dhe për shtyrjen e mandatit. Do thotë që javës që vjen ky komision do të pushojë së funksionuari. Nuk kam ndonjë problem. Fare. S'kam fare problem se në fundit një komision ku bëhen vetëm akrobacira dhe lojra dhe vetëm gënjeshtra dhe mashtrime, ku merret çdo gjë parasysh përveç se depozitimeve zyrtare të deputetëve të opozitës për ndryshimin e sistemit, është një komision që për mua nuk ka më vlerë. Po ku po shkojmë? Ku do shkojmë? Ku do shkojmë? Do shkojmë, jo, i dashur, më dëgjoj pak. Unë shkoj në komision sepse kam besuar deri në fund që ne në atë komision do arrinim të ndryshonim sistemin. Por me mënyrën se si po shkojnë gjërat, po vim në fund të legjislaturës, në fund të korrikut dhe ende nuk po trajtojmë një propozim zyrtar për ndryshimin e sistemit. Po trajtohet çdo gjë përveç se ndryshimit të sistemit në këtë parlament. Pse Partia Socialiste mbas përfundimit të Këshillit Politik pa pritur zgjohet nga gjumi dhe kërkon hapje listash. Edi Rama, hapini mo listat, hapini, ku i keni? A keni kolqe, hapini mo, hajde votojmë sot, hapjen e listave. Të lutem, nuk e kam me ty. Mos dërhyri në vendi. Të lutem, nuk, çpun, mos dërhyri ka drejtë ti. Kam të drejtën time, i dashur. Unë nuk Halil, ti ke folur, je nga të paktët që ke folur, i dashur. Të lutem, edhe ti Alit ke folur. Të lutem, 1 minutë, 1 sekond. Nuk e kuptoj acarimin. Të lutem, lejoni të mbaroj. 1 minutë. Unë nuk bëhem pjesë e asnjë loje. Halil, zoti Hakimi. Më shif në sy dhe më dëgjoj me kujdes këtu. Më dëgjoj këtu se unë nuk kam hyrë në parlament prej teje. Dhe për asnjë këtu. As këtu dhe as atje lart. Zoti Gjoni mbyllë se të ka bëror koha tash, hajde. Lutem zoti kryetar, më lejoni ta përfundoj. Unë nuk bëhem pjesë e as, ju lutem me mirë kuptimin tuaj zoti kryetar, ta përfundoj. Unë nuk kam dëshirë të bëhem pjesë e asnjë pazari politik. Demokracia kërkon transparencë dhe kërkon procedura, zoti kryetar, dhe në emër të procedurave unë ju kërkoj juve si kryetari i kuvendit që t'i jepni drejtim propozimeve tona zyrtare në këtë kuvend për t'i trajtuar me vot dhe për të parë se ku qëndron secili deputet nga secili krah në favor të ndryshimit apo jo të sistemit zgjedhor. Unë mendoj zoti kryetar që ne duhet thrasim dhe duhet ulërasim sot mjaft me lojra në kurrizë të sistemit politik.
Dhe më lejoni ta shpjegoj pse e them këtë. Nuk mund të ketë Koha ka mbaruar, ke kaluar. fjalia Ka fundit, kaluar. zoti kryetar, Urdhëri. ju lutem, fjalia fundit. Nuk mund të ketë ndryshim të sistemit të drejtësisë dhe reformim të drejtësisë në Shqipëri në qoftë se nuk reformohet sistemi politik. Nuk do të ketë në asnjë moment efikasitet të sistemit të drejtësisë në këtë vend, po nuk u reformua sistemi politik i cili fillon me sistemin zgjedhor. Ju falenderoj. Faleminderit. Atëherë një sqarim. Kërkuat transparencë dhe procedura. Ato që the janë kundër transparencës dhe kundër procedura. E pse? Ke kërkuar te Komisioni i Reformës për të ndryshuar sistemin. Sistemi është problem kushtetues. Nuk e ka për target ky komision të ndryshojë kushtetutën. Fare. Ka vetëm kodin. Për sa i përket transparencës dhe procedurës, e vetmja nisën që është për çështje, është firma e 28 deputetëve që ju e anatemuat, e cila sipas procedurave kushtetuese dhe rregullore së Parlamentit, në datën 30 starton mbledhja e parë dhe do të vazhdojë gjatë gjithë muajit korrik. Jeni të ftuar të jepni mendimet atje. Por kaq. Se shkolloj të anatemosh edhe embra firmëtarësh, në emër të parimeve, në emër të procedurave, në emër të transparencës. Po ju lutem, i zbatoni ato. Komisioni Reformës Elektorale ka punë vetëm me kodin elektoral, jo me sistemin elektoral. Sistemi elektoral është target i kushtetues dhe ka procedura tjera për të parë të cilët u kujtuat, e keni institucionalizuar në datën 15, në datën 30 që plotëson fiks 2 javë, do zhvillohet mbledhja e parë e Këshillit të Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve. Kaq. Fjali jo s'ka procedurë për këtu, e ti lagjona. S'ka s'ket drejt ti të bësh mua për replikën që të bëron tyja.